Tre emrat të shquar të sportit dursak, Maksut Leshteni, Niko Erceg dhe Dimit Rajsh Goga, janë dekoruar nga Presidenti Republikës Ilir Meta për kontributin e dhënë në këtë fushë ndër vite. Pas fjalës përshëndetse ka ardhur vlerësimi tyre me titullin Mjeshtër i Madh. Futbolisti Maksut Leshteni dhe basketbolisti Niko Erceg, mes emocionesh, u shprehëm të ndëruar me këtë titull. Titulli Mjeshtër i Madh pas vdekjes për basketbolistin Dimit Rajsh Goga i është dorëzuar të bijës, e cila nuk e fshehur krenarinë për këtë ndërim të figurës së atit të saj.